blogerja është profesion. Dhe më thonë se bën një aktivitet, e poston djetët e rjeta, në rjetët e veta sociale dhe prej saj fiton të hyra. Po nuk janë të tatushme veç tyrat në formë të paros që i merë, por dhe tyra që i merë në formë dhuratave. A i një parë zotin regu qaj të folë, moj që dhuratat. Qka kremin me nda për gjysë më shtetin, ha? Jo, kremin, jo për gjysë, po 10%. Të vlerës, s'ki nevoj kremi mja që. Po këtë na duhet me bojë gjithësësi një intervjistë me ATK. Ose duhet kështot dy të lime. Të e me ndu dy për vetë, një për ATK. Po normal që duhet me ndoa për shtetin. Pse duhet me ndoa dhurata? Po është shtetë, ju dhurata. Qështë ndoata, qështë logarita? Në qatë vlerë që e ka, po? E konsideron që ki pranu të hyrë. Për shumë, nësë dhurata e ka pas 500 euro, po? Tek logari që ki pranu të hyrë a 500 euro, si ki marë para, po ki marë në formë natyrës, dhe me thonë formë të dhuratës që përfutit dhurat, po produkt është taj, se dhurat nuk ta bjen kërkush bre, ta jo ta bjen, që ti mi a reklamu, që personi atje me pas të hyra, dhe me thonë nëse një blogere, po i fitojka 4-5 euro më rënda mujit, po i fitojka, jo të hyra, fitimin fund, edhe një mësus që e merë rogën 600 euro, a i pagu mësus, i pagu një 50 euro për avërsisht, zdia ko 600, bilin ashtë ase ko 600, i pagu një 50 euro prej që atyne të atim. Pse duhet ai me pagu të atim, pse është, a është i shajt roli i... Jënë disa të hyra tjera të cilat nuk të atohën, po nuk është ajo e blogerës. Qërë ligje si i til vlim për të gjithë, edhe bile qëta shte për du më ndërlidh me një kërkes tjetër ligjore që ka dollë, që është krejtë rogat me o pagu për mes bankës. Edhe gjithashtu, qëta persona duhet mu lajmru një ditë maherët. Për shembul, nëse na e marëm këto zyret e juja, dikon me ndrejt zyren, edhe duhet me pagu qatë person 50 euro dhe punon veç 4 orë. Edhe qatë person duhet me lajmru një ditë më herët dhe pagën me ja pagu vetëm për mes bankës dhe me ja pagu edhe tatimet. Edhe normalisht që ishim kështët në pytje. Kjo është e mirë për me kontrolu paron, kjo është super. E vërtet, ishim në një takim me administratën tatimore edhe ka shumë, unë menoj që ka një herë që kjo mundet me shkaktu diçka që i ikë ligjit, se priton me kapë dhe me shkruj që atë person profesionin, janë një 100 pytje që duhet me ja parashtru. Duhet me letësu si procedurë. Po, ajo është procedurë dhe vlem për të gjithë. Tash përjashtime nuk është që ka, as të rosti i kamarirëm nuk është që ka, po dheri që tash nuk këmë dëgju që një kamarirën ka shku e kanë kontrolu edhe kanë shtime pagu për që ato bakshishet shtesë. Kryesisht, vlenë për pjesën e këngëtarëve edhe personave që marrin shumë më të mëdha të parave përveç atyre të cilat i kanë të deklaruar. Edhe një